Nga hytë bja në gjamine parruces, mëftiu i shkodrës Imam Muhammed Sytari i bëri thirrje të gjithë qytetarve që në këto ditë nxehta të mos e shpërdorojnë ujin e pishëm, teksa falenderoj arqipeshkvin e shkodrës Angelo Masafra për shqetësimin e ngritur pak ditë më parë në autoritetet vendore për mungesën e ujit të pishëm në zonën e ish fermentimit. E ndoqa me shqetësim kërkesën ankesë të arqipeshkvit të shkodrës drejtuar autoriteteve të qytetit për mungesën e ujit në një prej zonave këtu afër qytetit tonë. Patjetër që edhe unë në pozitën time bashkohem me shqetësimin e zotnisë së tij, një shqetësim legjitim, sepse sot në vitin 2023 të kemi lagje, zona apo fshatra që vuajnë për ujë në këtë vend të bekuar nga Zoti i gjithësisë me ujë është paradoks frikësues. Mesazhi i pejgamberit alayhi salatu wasalam është shumë i qartë. Mos e shpërdoro ujin. Dhe sidomos tashmë në stinën e verës, kur njerëzit në përgjithësi ankohen për temperaturat e nalta, edhe për problemet e stinës, kjo fjalë e madhe e pejgamberit alayhi salatu wasalam vjen edhe mame pesh për gjithë secilin prej nesh. Dhe gjithë secili duhet me vendos veten e tij në pozitën e Sa'd ibn Abi Waqqasit, të cilit pejgamberi i tha që është ky shpërdorim me ujin, teksa merrte abdes. Ndërkohë mëftiu Sytari tha se një zonë tjetër pa ujë të pishëm është fshati Omaraj në Postrib, 14 km larg Shkodrës, që jetojnë të izoluar dhe pa ujë. Në një zonë që quhet Omaraj, matan Drishtit, por kujdes. Nga Drishti dhe deri në Omaraj duhet merrni masa për makinën tuaj sepse nuk ka rrugë që lidh Drishtin me Omaraj. Apo thuaj, atje është një zonë ku dikur kishte mi 75 shtëpi dhe sot kanë ngelur vetëm 25 të tilla, një komunitet musliman, njerëz të mirë, bujar, fisnik, por që jetojnë të izoluar në zemër të Shkodrës në 2023-in. Nuk ka rrugë që i lidh me Drishtin për të ardhur në Postrip, dhe nuk ka rrugë, nuk ka një urë të vogël për t'i lidh me urën e shtrenjtë për të shku drejt Prekalit apo për të ardhur në Postrip dhe prej aty drejt Shkodrës. Nuk kanë ujë të mjaftueshëm, edhe pse rrezikojnë në dimër të mbyten nga kiri. Nuk kanë energji elektrike të mjaftueshme dhe jetojnë si të ishin në periudhat apo në epokat migjeniane. E ftoi kryeministrin e vendit tim, edhe ministren, edhe kryebashkiakun e qytetit tim, që së bashku, pas makinës time, me makinat e tyne, të shkojmë dhe të vizitojmë ata njerëz për të kuptuar ata se dikush që ka për detyrë dhe ka përgjegjësi para Zotit dhe para robit, i bjen nërmend qoftë edhe pas shumë e shumë dekadash, për të thanë se edhe këtu pas ka njerëz. Komunitetet fetare në Shkodër prej ditësh po ngrenë shqetësimet e banorëve për mungesën e ujit të pishëm dhe infrastrukturës.